Zdaj je noce, izobrazno. Është knesi për portalin tonë, se ju shtatin gjithë një ikashëm për të fuar për bisedinë. Dhe ne e mërë të ndjekën tamë të kalenderojnë, por gati shmejnë që asonë. Në shemja. Si një politikan i rangu të lartë, ju jeni në djeni dhe zhvillimin e politikës dhe së fundi jeni njohur me dështimin e radhës në cedjen e negociatën në pashkimin e tanë. Si pas ju shkullë duhet kërkuar për bisedinë? Duke qënë se jam pjesë e kësaj politike nga viti 2013 dhe isha pjesë e skuadrës e lindjes në 2013, në atë kohë ish kryetari i opozitës ishte Rama, dhe tani kryeministër, dhe këtë skuadrë e lindjes u diskutohet se vetëm e shpresë për Shqipërinë është Europa. Sot një gjoj si kryeministër, ministrin e jashtëm, Zonjën Kovejnë i tjene ditë që thonë që tani Europa ka humë dhe Shqiptarë nuk kanë humë Shqiptarë, po ka humë Europa. Në të rast kanë humë Shqiptarë dhe kanë humë një qëka të jashtë zakonë shumë për të vendë. Kjo qeveri ka dështuar që në 2013, nëse janë 4 negociata që kanë dështuar njërë mas tjetës nga kjo qeveri. Në 4 herë që Europa ja ka mëllë dyrët kësaj politike kash të babzitur dhe jo rasisht janë mëllë të dyrë sepse kjo qeveri dhe politikanët aktual janë të marrë peng nga mafja, nga oligarket, nga bandat dhe nga krimi organizuar dhe asë një shtetë i Europës nuk mund pranoje që të integrohet mafja në Bruxelles, të hapi zyret mafja shqiptare në Bruxelles. Prandaj nuk mund t'i kërkojmë askund tjetër këtë probleme, përveç se këti kryeministri dhe stafit të dështuar të ti nga maja dhe të fundi i kësaj kërpole të rëzishur që ka marrë vendin pengë, dhe shpesoj që ky të largohet i ditë më parë nga këtë post, sëpse ka dështuar në çdo aspekt. Ju keni qenë një zë kritik i qeverisës Edi Ramës, veçanërisht vitet e fundit të mjaft prezent në media, në shkrime, në publikime dhe tjera. Në gërsimin tuaj, ka më moral këtë qeverisë të vazhdojnë atë? Nëse kësaj qeveri ka marru morali, i ka marru morali dhe moralit. Pra këtë qeveri nuk ka asë një ditë moral ta marrë peng Shqipërinë dhe integrimin e Shqiptarë në Europë. Shqiptarë janë Europian në gjdo aspekt. Shqiptarët janë qytetarët e parë të Europës në këtë vend, nuk jemi të ardhëm, pra ne jemi Europian në gjdo aspekt. Politika është anti-Europiane. Zotëria në fjalë, kryeministri, që zdiku që ka vajtë që i shkona dhe mjekëta, që nga ka dalë si një është një një planet i majmunëve. Ky po nga shkatron, nga ka drejtu drejt Rusis, drejt Beogradit, drejt Turqis. Ato janë armish shekullor t'i komri, vazhdojnë t'jen dhe Europa është e vetë me shpres për ne, Amerika është e vetë me shpres për ne. Cili du t'ishtë, ose cili du t'jetë roli i Zotit Ndocaj, pozicionin duaj, në aksionet ashme politike? Që kam parasur shkatën në Sarama në një të reflektoj me këtë dështimin malë, në këtë vëditit malë që mori nga faktorët relevant të Europës. Pra ajë nuk mund, ajë nëse nuk reflektoj me dorheqe, dhe këtu kam parasur shkatën që Shqiparët të të kërkojnë largimin të ti pasi në një vend që asurën demokraci, ku i njësë një bankë të gjithi të tjera gjerime. Jo me largë se para pak nuk është e vendin qinë i Macedonisë e Vërriju të kërministri njëftojë dorheqen të kërkojnë një dështim të kësene të cili do ishte pozicionin juaj? Ju do të angazhoni? Absolutisht do të angazhoni punë në kësaj qeverie, kash kriminale, punë në kësaj qeverie që në ersoj sytë që i kishim të ndryshuar dhe të Europës në 2013, do t'jem, do t'zdo të pushoj se heshturi asë një minutë kundër kësaj babzije. Qeveria Macedonisë dhe do heqin me plot bindjen me të drejtë Zotit, sepse politika nuk është personale, ti jenë shërbim të një kombi, të një shtetë të qytetarëve. Nëse ti nuk bjenë asë një të mikë të qytetarëve, ti nuk du të egzistohë masë i kryeministë dhe të një ishë kryeministë i Zajevë me plot të drejtë dhe dorëheqin sepse
Europa e premtoj diçka në këmbim të ndrimit të emrit, në këmbim të disa sforcimit më nëjë politike që a i gjadoli. Dhe Europa prembesë dhe Macedoninë. Por, në të rrasë Shqiptarët nuk i ka prembesë Europa, Shqiptarët i ka prembesë kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama dhe stafi i tij kriminal. Ju e tani në përëndim një, për e vendëve të bashkimit e Europian, një vend të mendohet nga perspektiva historike, që një vend bashkëmirën si Italia. Si e mendoni perspektiven e Shqipërisë? Do të cilën në negociatat? Se shpejt apo jo? Dhe çfarë duhet të bëjë klasa politike për të arritur kësaj? Unë kam thënë që në 2013-ën që kur e kam njoft këtë klasë politike, sepse duke bashkëpunuar me ta, ti e njeh me këtë po bashkëpunon. Dhe jam distancuar që në 2013-ën. Unë kam thënë se po su largu kjo klasë politike, ne s'do hym kurrë në Europë, sepse nuk marrin bandit. Po do të ishin në Parlamentin Evropian. Nuk marrin qeveri kriminale për ta qyë qeveri evropiane. Pra kjo qeveri du të largohet i ditë më parë për pas një dhe të ketë arrestime të niveleve të larta të korrupsionit që janë ministrët si Gjiknuri, tjetëri, tjetëri, janë shumë ministrë si du të dalin për adresis, Ahmetaj, Zonja Kodheli për radar që ka fikë për trafikant e drogës, Zonja Tahiri që u dënua poshtërsisht. Kemi ne sot kemi kuksian në Burg që protestuan për copë në Bukës tyre që po jo hisht të keshëri, dhe kemi Zotin Tahiri që talët në për rrjet Instagram që dënohet me shpërblehet duke eru dhe me polici i Birës, sepse është pjesë e kësaj mafje, është pjesë e këti grupi. Tahiri ishte bomba me sahat për kriminalin e Shqipërisë, por arriti ta managjoje dhe mos jetë aty ku ka venin në Burgun si që e kanë prejtë Shqiptarë dhe partnerët Europian që janë shumë të mërzitur për këtë dënim ka që të turë shumë që është ba një ministri të kapur flagrant me njëzët e ti, me kushenjët e ti, me miqët e ti dhe me kryeministrin sepse pronari i Tahirit ishte kryeministri Rama. Zotin Dolce, së fundi, mendoj se ndjekësit qytetarët kanë nevojë për një mesazh optimist që mund t'i adresoni. Unë kam thënë në çdo herë në fakt të mesazh, vazhdoj ta them sepse është vetëm mesazh që shqiptarët duhet të konceptojnë, është e ardhmja e familjes tyre. Nuk është e ardhmja e Partisë Socialiste apo Partisë Demokratike apo Partisë Demokristiane apo kushdo lloj partie. Çdo parti që vjen duhet të bëjë interesat e qytetarëve shqiptar. Në momentin se si bën shqiptarët duhet ta largojnë në një mënyrë një tjetër, dhe këte ka thënë një president më të mëdhë të Italisë që është Bertini. Një qeveri që nuk ban interesat e qytetarëve, qytetarët do të largojnë në çdo mënyrë, qoftë me gur, me shkopi, apo me pushë. Pra kjo qeveri do të largohet në çdo kosto të shqiptarëve, sepse çdo ditë që vrin kjo qeveri në pushtet, është një dam që i vjen familjes shqiptare, është një dam që i vjen kombit, është një dam që i vjen çdo individi, prandaj unë duhet të them shqiptarëve se tifozlliku politik është në dëm të familjes tyre. Shitja votës është në dëm të familjes tyre. Manipulimi, servilizmi është në dëm të familjes tyre. Vota jepet vetëm aty ku mendon se ka interes familja e çdo shqiptari. Vota jepet atij qytetari, atij politikani, atij intelektuali dhe jo një krimineli, një që është i akuzuar për vrasje, një që është i akuzuar për pordhonim, një që është i akuzuar për vjedhje, një që është i akuzuar për trafik. Nuk jepet vota këtyre sepse ky është rezultati i 30 vjetëve demokraci. Duke mbrojnë totalisht mentalitet shqiptar, dalin nga guacka e servilizmit, dalin nga guacka frikës, dalin nga guacka e shqiptarës votës, sepse së është shpresa e 50.000 lekësit apo 500.000 lekësit të momentit. Janë 4 vjetë humje, po 4... Gjdo 4 vjetë ka ndodhë kjo. Dhe ka me kalu një tot 29 vjetë që një vend, si Shqipëria, që du t'ishtë Zvicër, sot nuk pranohet në Bashkimin Evropian, edhe pse 90% e popullatës shqiptare është rezident në Europë. Edhe pse qytetarë shqiptare janë qytetarë Evropian me dokumentë Evropian, por politika dhe mafja nuk pranohet. Shqiptarët janë pranuar me kohë në Europë. Ishim me zotin Eduard Locaj.
për të cilin ne më të portalës të ISO Presa Banja, e falenderojmë për opinionet të të cilin. Falenderojmë.